Është vërtet është shumë pritur, jo vetëm për ne, por për gjithë opinionin marë Shkodran, sepse ka plot 10 vite të cilët e Vllaznia nuk merr pjesë në Europë. Kështu që është shumë pritur edhe për këtë arsye, por edhe për një arsye tjetër, sepse u bë gati 2 vjet pa tifoza dhe tani është në një kapacitet limituar, por gjithsesi ka një adrenalinë dhe ka një atmosferë. Detyrë e vështirë për Vllaznin për të përmirësuar rezultatin 3-1 në ndeshjen e parë. Është detyrë e vështirë, por mendoj se moralisht skuadra është mirë dhe rezultati i ndeshjes së parë deri diku në ndërgjegjen e gjithë secilit, duke futur dhe veten këtu dhe lojtarët, të them se nuk është ai që ne meritoshim atje me një rezultat 3-1. Nuk duhet të kthehem bisedave të cilat janë diskutuar gjithë javën, problemeve të arbitrave të cilët janë diskutuar shumë, por e shikoj tek sportistat të gjithë ne se ka një optimizëm për me kthyr rezultatin dhe ky optimizëm e mbush me shpresë. Çfarë duhet nëse Vllaznia fiton? Janë shumë kriteret të cilat duhen plotësuar për me fituar një ndeshje futbollit, por duke përmend nga ana tekniko-taktike, them se Vllaznia asa duhet të jetë një skuadër e cila duhet të jetë shumë kërkuese dhe një skuadër agresive në fushën e lojës për me shënuar sa më shpejt, duhet të jetë edhe shumë e kujdesshme në pjesën mbrapa për mos me psu gol, sepse merr një goditje si nga ana e matematikore, por edhe nga ana e psikologjike. Është një goditje dhe pastaj e kemi dy fish më vështirë reagimin. Dhe kështu që mendoj si ne duhet jemi të përgatitur në të dy këto mënyra lojet. Pra duhet jemi agresiv, por duhet jemi edhe pak racional. Sa në fakti, edhe në shtëpi por edhe me tifoz tashmë për ndeshje. Them se Vllaznia ose Shkodra ka qenë gjithmonë një armë fort për të gjithë sportistat. Për të gjithë futbolistat që kanë veshë këtë fanel, tifozi ka qenë arma më e fortë dhe më e fuqishme e gjatë gjithë këtyre viteve, dhe jo me kotë përmendet në çdo qytet të Shqipërisë përmendet tifozat e zjarë të Kuqe Blu. Kështu që themë se me zorë shpresim që të filloj nesha dhe t'i kemi ato pra nesha. Profesor, nesër të rrërë i parë në pankit, mungon kolegu ju i Bërdariqi. Problem për ju? Bërdariqi mungon, por a ishte, ne do kemi lidhje gjithmonë, do jemi një, a ishte trajneri i parë dhe a i këshillat e tij do jenë shumë të vlefshme për ne, gjithsesi kemi një bashkëpunim shumë të mirë dhe mund të them perfekt. Them se më rëndësishme është që lojtarët në fushë të marrin maksimumin dhe të kemi pak fat që në momentet e para mund të shënojmë dhe pastaj un them do ta kemi më lehtë. Po fitet shumë për Latifin, do të jetë në fushë ka minuta para? Latifi jo, nuk do të jetë nga minuta para. Latifi është një sportist si tashmë të gjithë dinë vlerat e tij. Edhe ne duke stërvitë shohim shumë mirë se ai ka një dëshirë shumë të madhe për me punu, por akoma nuk është i gatshëm. Them se do të ketë minuta për Latifin, por gjithmonë në varësi të ndeshjes si mund të shkojë ndeshja. Çfarë vlerësoni te kundërshtari, sepse ishte një vendosje taktike shumë mirë. Ti senat më bën e pyetjen edhe përgjigjen. Edhe përveç vendosjes ka edhe shpejtësi e cila del shumë mirë dhe me anën e futbollit në tranzicion. Po tani thash është pak e sikleshme kjo, se nëse do me sulmuat skuadër me shumë forca, normalisht duhet të kesh edhe një vështrim pjesën mbrapa. Ne jemi mundur me korrigju ato gabime, ato aqherë sa na dolen ato para forcat, jemi mundur me korrigju, kemi bën një analizë të thellë dhe shpresoj që t'ja dalim. Prish punë shumë. Krymi është një lojtar i cili tani me Vllaznia është mësuar me lut me Krymin. Megjithatë do mundohemi të përshtasim si Januzin, po ashtu edhe Kaleziqin, të cilët janë mesfushor, dhe do mundohemi të përshtasim mënyrë të atij se ti bëjmë ball mungesës së Krymit, megjithatë është një mungesë e madhe. A i drojnë i gjykimit, a keni informacion që farë ndodhur, pasi pile që drejtu se në bërën kesë për ndeshin e parë? Tani, them të rejten, nuk e shikoj vetën të aftë të gjykoj një albitre cili akoma s'ka fillu në eshe. Një albitre i huj, megjithatë me eksperiencës si kam unë në për Kupat e Europës, mendoj se gjithmonë arbitrat e huaj kur kanë ardhur dhe kanë arbitruar qoftë dhe kampionatin shqiptar, siç ka pas disa ndeshje si ne kemi kërkuar arbitrat huaj, nuk ka pas asnjëherë protesta siç kishte protesta në ndeshjen tonë aty. Ishte një rast unik dhe shpresoj si mos ndodhin më herë pjesë. Në Bosnjë kishte pak minuta, por dha shëndija pozitive Latifi. Do të se në vepohën gola, do të kishte më shumë minuta për të provuar. Në varësi të ndeshjes do jenë edhe minuta të tjera. Kartelat ndikojnë? Kartelat them se është ndeshja e dytë dhe është rregulli i saj si në kampionat, them se nuk kanë probleme me kartelën. Danke.